Performanca e institucioneve të pushtetit vendor në vendin tonë është testuar gjatë vitit që lam pas nga qendra Faktoi e mbështetur nga organizata NET në kuadër të projektit 65 premtime 15 bashki. Analiza tregoi se nga 65 premtime të bëra përpara publikut, në 15 njësitë e monitoruara vetëm 12 janë mbajtur plotësisht. Rreth 50% e premtimeve të bëra nga bashkit apo titularët nuk janë mbajtur dhe vetëm 30% janë plotësuar pjesërisht. Për Durrësin, që është edhe bashkia e dytë për ngarancia në vend, ka rezultuar se nuk është përmbushur asnjë nga premtimet e dhëna. Konkretisht, nuk është realizuar as rivitalizimi i qendrës historike të qytetit, as riforcimi brenda 6 muajve i 103 pallateve të shkallës me nivel dëmi DS4, as ndërtimi 990 banesave dhe 70 objekteve të shërbimeve dhe infrastrukturës publike në zonën e spitalës, as përfundimi velierës dhe as rikonceptimi linjave të transportit urban dhe parkimit. Po kështu, bashkia e qytetit bregdetar në bazë të këtij monitorimi renditet e fundit në lidhje me premtimet e bëra me procesin e rindërtimit.